Vam dhe zhëmë kristalla na prezenton diskursin e militantëve e vetë vendosjes. Nuk pranur me i zgjede prapër me shantazhu shtetit. A mu im shtash me këtë debatin në një bashkëbisedim normal? Jo, po kjo është debat zonja Shqipe, sepse kjo është tem. Dakor, po flasën të dytë njëjtën kohë. Po jo, po kjo është tem, sepse këtu i kuptoj njëzit. Edhe është tem, edhe unë e kuptoj. Unë e kuptoj frustrimin e Zdrëtit Krstić dhe unë po ashtu mendoj se qytetarët serb atje janë viktima të dyfishta. Po aqë sa janë viktim e disa vendimeve të pamenduara mirë të qeverisë tonë, edhe më shumë janë viktima të politike sërbe e cila i shfrytëzon ata, i përdor ata për me kriju trazira në vazhdimsinë e Kosovë. Tash, unë jam kundër shtetit policor, unë jam kundër vendosës e policisë vend e pa vend. Por mendoj se me këtë rast ka një arsye pse janë atje, dhe kjo ka të bëjë me Sulmin Banjsko. Tash, jo, sa i përket vendimit... Lutem, po okay, sepse jemi të shkel faktet. Masat e kemi përfitu para Banjskës, okay, që dhe me thonë, e kemi eskalu ne, Prishtina zyrtare, situatën në veriu e vendit. Po, urdhëro më falë. Por, sa i përket vendimit të dinarit, unë mendoj se është vendim inzituar në mënyrën e zbatimit e ti. Po, gjdo vendim, gjdo ligj, i cili ka implikime financiare tek qytetarët, duhet me pas një periudhë pak ma gjatë të hyres në buqin. Ka dhe kjo ka ndodhë edhe, edhe me ligjen për paga të ne në Kosovë. Po, tash, por, ajo që ka unë nuk pajtohë me Zotrin Krstić, pra po thamë, unë kam mos pajtimet thella me qeverin Kurti, por unë nuk mendoj se ai po i ban këto veprime për shkak në veri, sepse nuk i do qytetarët serb atje. Ose një se po do një ushkel të drejtat kolektive. Ai një tatë veprime, një tatë vendime, është ka i ban këto. Ka morë okay, një varg vendimesh që i kanë prek qytetarët, ligje për paga është njëni për tyne që ka shkaktu shumë pak nacitë të shumë grupe shoqërore, vendimi me arsimtarët, me sindikatat, e mban men, sa ko gjatë ka zgjatë greva, dhe në fund prap ka bo aj ato çka ka dosh dhe jenë tërhequr greviset. Pra, nuk është se aj e ka inatin me serbet atje, por është njëra ti përmendimin tim e gabuar e qeverisës, është qasja ti politike. Dhe në këtë punë... Nuk është që ka i natë me sërë, ka i natë me gjithë qytetarët e Kosovës. Pa i 50%... Jo, po thamë, njëra e qeverisës... Po, po nuk e bën për i natë, e bën saj... Po, thëmë që për i natë, po... Po qeverisë keq, dhe vendimet e ti janë të pa... jo të pa pranushme, se s'ki qarë pa i pranu, për nuk janë në interes... Qpa studiuara dhe po... Dhe e cenojnë shumë shpesh interesin e qytetarve, pa morë parasysh komësin ose nacionalitetin e tyre. Për Krstić, një fjali edhe u kry për 30 minuta. Zoja Pantina, Zotri Hasan Papaj, veç një fjali. Hipotetike. Unë jam qytetari zekoshën nga veriu, edhe ma shumë doj evro se dinar. Por... që se kryeministria im se ka bo mërveshje me atë njeriun cili jetu pagu atë pensionin tem. Hipotetike, alo, nuk jam pension, por vjen edhe ajo koka. Qka mi bo une? Kush ma ka shkel drejtët? Dakor, jam se zbatimi duhet... Ajde, bac, bërë ju një mërveshje dy mujore edhe bërë pagesa me euro, edhe krejt vëzhdo këtë pa asni akcident. Unë mendoj ndryshe edhe pe kësaj, sepse nuk ke nevoj fare me bisedu për dinarin, kemi degradua shposht pra procesi dialogut, është dashur të diskutohet për marveshen finale, cila do t'i eliminon të gjitha këto problemet. Partina, marveshen finale nuk është fare në tavolina. Po, kjo është problemi. Po, kjo është problemi, kjo edhe mund t'jetë problemi. Por, a është problemi, a ka shkeli drejta kolektive, në ato qëfar tha, po qëfar deshet përfshiesh? Jo, unë nuk besaj, do me thonë, veprimet e qeverisë